A ndjeni të sigurt me cilësinë e ujit që po përdorni aktualisht? Mund të duket sikur është I padëmshëm, por ndoshta edhe ju e ndjeni se shija dhe aroma e tij nuk duhet të ishin kështu. Uji me shishe është shpenzim me veten, dhe më pas gjithë ajo plastike çuar dëm. Ju prezantojmë sistemin më të besueshëm të filtrimit të ujit, filtrin e ujit për rubinet Delimano Instant. Uji I pastër dhe me shije të pasur në kohë rekord, e përdorni për në shtëpi, garazh, punishte, zyra e në çdo vend tjetër ku uji I pastër e I pishëm është I domosdoshëm. Kurseni tani nga shpenzimet e kota dhe mos harxhoni më me shishe plastike. Sistemi filtrimit të ujit Delimano ju siguron deri në 3000 litra ujë të pastër dhe të filtruar mirë nga çdo burim uji me grup rubineti. Veçantia e tij ndodhet tek teknologjia e filtrimit me 5 faza. Si fillim, bllokojnë sedimentet dhe papastërtitë e dheut ose ndryshkut. Më pas, filtrojnë mikroorganizmat si bakteriet dhe në fund eliminojnë dhe metalet e rënda dhe klorin. Ja përse një filtr I tillë është krejtësisht I dobishëm në çdo shtëpi, zyrë, konvikt apo çdo ambient tjetër ku uji I pishëm duhet të jetë patjetër I gjendshëm. Telefononi dhe porosisni tani dhe bëni tuaj në filtruesin e ujit me teknologji me 5 etapa të cilat e bëjnë ujin tuaj të pastër e të padëmshëm për shëndetin. Delimano Instant. Filtri ujit I cili bëhet I juaj me një telefonat për vetëm 3990 lekë. Në paketim do të gjeni dhe një seri me adaptor që ky filtr të puthitet me çdo rubinet. Por prisni, telefononi të parët dhe përfitoni edhe një filtr të dytë krejtësisht dhurat. Me të njëjtin çmim, nëse nxitoni sa më parë, do të merrni jo një, por dy filtra zëvendësues dhe kështu I siguroni vetes deri në 3000 litra ujë të pastër për çdo filtr. Telefononi dhe porosisni tani dhe bëni tuaj në filtruesin e ujit Delimano Instant, I cili bëhet juaj me një telefonat për vetëm 3990 lekë. Në paketin do të gjeni edhe një seri me adaptor që ky filtr të puthitet me çdo rubinet. Por prisni, telefononi të parët dhe fitoni edhe një filtr të dytë, krejtësisht dhuratë. Produktet origjinale I gjeni duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.